Mira, njerëz mbushën sot gjithashtu rrugët e Elbasanit, qyteti cili e ka të hershme këtë fest dhe traditën e festimit të saj. Nuk munguan aktivitetet dhe panajiret, ku kryefjalë ishte ballokumja. Dita e verës e ktheu edhe këtë vit Elbasanin në kryeqendrën e festimeve. Është një fest pagane që vjen nga thellësia e shekujve dhe që i bashkon njerëzit pa asnjë dallim. Qytetarë të shumë nga rrethe të ndryshme dhe nga jashtë Shqipërisë kanë zgjedhur që 14 marsin, ditën që simbolizon ardhjen e pranverës, ta festojnë në qytetin e traditës së kësaj feste. Ditën sot e verës. Edhe Pernia bënin behar. E gjithë Shqipëria ka ardhur në Elbasan. Kjo është një ditë e gëzuar, edhe Zoti është me ne. Kjo ditë e bukur të pasojë me ditë edhe më të bukura në jetët e tyre. Një verë mbar inshallah. Koncerte, karnavale, lojra popullore dhe panajire janë aktivitetet e organizuara për ta argëtuar këdo që ka zgjedhur Elbasanin për ta pritur këtë ditë. Simbolet e festës, ballokumet dhe verore një gjeje në çdo rrugë. Nuk kanë munguar dhe panajiret me produkte të ndryshme ushqimore dhe artizanale të zonës. Në Lesh, Kalaja Mesitare ishte qendra e festimeve. Kalaja e Lesh është një gjallë historike. Do të qëndrojmë derisa të kënaqen fëmijët, të argëtohen. Dita e verës i ka sill gjallëri edhe qytetit të Gjirokastrës. Kam bërë kulaçin, të cilit i ka vendosur Lekun sot. Kryesisht është ballokumja që është tradicionale për ditën e verës. Edhe lusha ju bashkua festimeve, prej mbrëmjes u ndezën zjarret që simbolizojnë largimin e dimrit dhe ardhjen e pranverës. Dita e verës është një fest pagane, festimet kryen në nderim të natyrës së bukur shqiptare dhe bimësisë që merr jetë në këtë datë. Tashmë kjo fest është ditë kombëtare pushimi.